Prandaj duhet vllazni me ngrit pak vetien. Mos bëhemi një popull i cili e neglizhojmë historinë tonë. Mos bëhemi një popull që nënçmohemi të kaluarën tonë. A çfarë rrethollash jemi tu ec, ne jemi duke nënçmuar historinë tonë komplet me keq ardhe më të mëdha po e tham. Me keq ardhe më të mëdha po e tham. E po. Serboslav na e vendosën Car Lazarin anina, na e vendosën. Leçi duhet të paktën me ngrit. Me thonë, haj me dhe që ka u bu, veç është të me thonë, haj me dhe që ka u bu, ka prej elites politike, që i thujnë, jo du të me posë, se kemi hisë edhe na natë. Hej, kemi hisë edhe na natë. A, Allah hile, a është kënë regullë? Valoj, nuk kënë regullë, vlasni. Nuk është në regullë të dashurit e mi. Pra ndaj të dashurit e mi, nëse ti vetë vetën nuk e ndëran, ti vetë vetën nuk e respektan, mos mendoj se të tjerë të respektojnë kur të vetë vetën dhe historinë tonë në nënçmën. Po o vlozën e kam thonë me 10 herë, kam thonë me 100 mijë herë, edhe që tonë dhe për u fjetrat e zonën. Me 10 100 mijë herë, duhet me thonë, me 2 vetë është ndru krejt rrjedha historisën, jo vetëm e ju në komtare, po komplet evropiane bëtënure, me 2 vetë në historië. Edhe distonca aty në 600 vjetë. Më në menë mirë, që ka për thëmë? Më në menë mirë. I pari për ty në Sultan Murati. Mas me pas fitu në vitin 1389, kundër Lazareviqave, që të është qiptarë, s'kish pas. Edhe i dytë është Adem Jashari me kajtë burrat e ti, mas me pas fitu ka uza ti në 89, që të ku jena si shumë konë shqiptari. E ty kush i vjen mërzitët së është e vërtet. Wallahi, billahi, si kur që është sonë të nota 27, e është sahi. Kjo që ka për thëmë është sahi. E vërtet është. Kush e thët këtë? Këto e thët jeta. Këto e thët vepra. Këto e thët, kush e dëshmën këto? Këto e dëshmën islami, kumbi jënë, vatoni jënë, gjuha jënë, identiteti jënë. E aj që e mohën këtu që i thash maherët, aje mohën edhe historinë. Aje edhe mohën edhe historinë. Se na vlazni 50 vjetë e këna mësu historinë dalash. 50 vjetë që Bërlovi që na kam mësu neve historinë, edhe na kanë përkthyë në vërhuaqat, edhe kanë provu në Kosovë, komunista, në amën të luftës nda islami dhe muslimam. Por Allahu që e ka koncentru. Na 50 vjetë s'kena gudzu me përmen asë Sopën Polush, s'kena gudzu me përmen asë Azembejt, asë Okshin Kovacic, asë Ahmed Selac, asë Recep Dedi, e bura, mi bura që ka posë Shqiptaria në shekullin e kalum, s'kan guxu prej komunistave, mi përmen, po doshti Zoti nuk u bon as 50 vjetë, e vërteta doli në shesh. Edhe vërteta deli në shesh. Por o shumë është më rëndësi ti me kënje. Ja, shumë është më rëndësi, ka jeti. A ja nena, a jena kënena. Si ata që ishin dolë me re ato, edhe thajnë, dëshin mja në gjitë, tha, për me re. Edhe tha, ti tha me ata me neve, ky shkreti më lehi tha morujt, jo jo tha me juve, jo me ata, e tha ata jena na, ata tha jena na, Allah e boftari ja Rabbel Alamin, qofshit faqebar, Zoti rujt ja Rabbel Alamin, pak i lyhë edhe në qdo zot shterdhësh, ma bëni halal ja Rabbel Alamin, ndrejqet ishtë.